Flitet shumë për sigurinë ushqimore, por produktet bio janë zhdukur. Perimet e frutat që konsumojmë janë të rritura me hormone e stimulant, niveli lartit të cilëve vënë rrezik shëndetin e konsumatorit. Pavarësisht çmimeve të larta të produkteve ushqimore, vetëm në raste të rralla çmimi justifikon cilësinë e produktit që blejmë. Për mungesë informacioni, por më tepër të nxitur nga atia për të fituar sa më shumë, fermerët po abuzojnë në produktet bujqësore të stinës, duke ushtuar 5 herë më shumë hormone se normalja. Përveç asaj që konsumatori e dallon me sy të lirë apo në shije, fakti konfirmohet edhe nga titullar të akuzë. Ndër vite më parë, shqiptarët nuk e dini se çdo të thot produkt bio, e aq më pak o më gjë. Sa më shumë shkalojnë ditët, aq më shumë po e kuptojmë se të parat janë drejt zhdukjes, e të dytat kanë lulëzuar në treg. Dhe më e keqja është se tashmë janë bërë pothuajse të pamundur që të gjesh një produkt që të jeti pastimuluar me hormone, të cilët i rritin ato para kohe. E çfarë mendojnë konsumatorët vlonjat lidhur me ato çfarë han? A janë të kontrolluara e të verifikuara? Me çfarë po ushqen sot konsumatorët? Nëse thjesht han apo ushqehen? Nga intervistat në treg, mësojmë se abuzimi nis që prej farave. Një frut piqet për 24 orë, ndërsa cikli i zhvillimit të tij është 90 ditë normalisht. Janë të shumta frutat dhe perimet që kur i sheh nga jashtë të gënjejnë për pamjen e tyre. Por kur i hap, pastaj dallon që nuk janë të pjekura ose nuk kanë shijen e zakonshme. Ato të fshatit me të vërtet janë bio. Kurse ato që merë në trek, që importohen në Greqia apo në Maqedonia, shiko mua të marrësh një portokallë dhe të hash një portokallë të në kryqëzimi ku mbaron në autostrada, ajo është vetëm lëvore në ka gati 4-5 mm dhe brenda është jeshk. Është gja e çuditshme, gjuna që të marrësh me 800 me 1000 lek portokallën, edhe mund të ketë 5 gram leng vetëm, edhe është jeshk në vetvete. Fundi është vënë alarmi edhe për këto produktet që rriten në përsera, që përdorin pesticide, përdorin ilaçe. Edhe ato ndoshta po është një përqindje shumë e vogël. E kupton apo jo? Mund të jetë në një qik DAP, apo në një qik nitrat apo ure. Kurse, kur vjen nga jashtë, është shumë e shtrënguar. Në vetë personalisht, sa kujdeseni për t'i zgjedhur këto ushqime, për t'i bler famë cilësore? Zakonisht marë në markete, atje marë sa erë, në daqë mishë deri, në daqë mishë qere. Këto dy mishë. Êshtë i mirë mishë, të pa? Pa tjetër që, si do që tjetë, mishë i gjitësit, sa do ta imponoj, nuk e imponon në rritje me shiringe, kupton, si punë e viqit që e ben ajo nga 50 kg e ben me shiringe dhe bet një kumtale gjysmë ajo, për të marrë lek sa më shumë. Atëre, në përgjithësim, ne shqiptarët, çfarë bëjmë, ham apo ushqehemi? Dim të ham apo dim të ushqehemi? Vetëm ham. E kupton apo jo? Mund të them, të garantuar mund të them, ja këto. Mund të them që janë 80% bio. Kurse për të tjera harohe. Në kohën e Enverit binte një kancer në tërë Shqipërinë. Kurse vetëm në Vlorë bjen 100 kancer. Vetëm në Vlorë. Po ushimin. Nuk bëhet fjalë. Merentino, Qibuk, man të skaduara të gjitha, të skaduara është. Kam e plot ushqime me mone me këto me gjiranë. Baja salata bërë një e vogël bërë ka që madhe. Baja, të edhe këshu që... Edhe ushqimet e fshatit dhe produktet e fshatit? Po edhe ushqimet e fshatit, edhe ushqimet e fshatit. Këshu janë, gjitha. Po kam e se edhe doktora thonë që kanë dalu me shumë gjera, do me thënë, edhe mishi, edhe gjitha e komplete, do në ti. Këshu që janë gjitha edhe pasmurën njëzit, pasmurën, nga tomore, nga kansere, nga drejet, gjitha, gjera. Edhe ushqime, shërë. Po që do kujdese mund, këtëm që të marrësh, më të në pijanë. Zdo vënd janë gjitha të me thënë me omone janë. Kështu që që të bësh, më të në pijanë. Thoj që nuk ka të me thënë që kontrol, shteti të shikoj këto gjera. Mera i shetë aty, bëj kontrolë, bëj do me thënë analiza, bëj gjitha kontetën. Kështu që atërë të me thënë do jetoj popli më mirë. Kështu që një zivoj dhe i përpuk në gojës, më të në pijanë. Që janë gjithë pa punë janë, më thënë. Edhe kështu që sa hanë. Po han, po han, po të ashi. Po të ushqyër, për të ushqyër shëndetëshëm? Ja, jo, ja, e vështirë. Këtur në të rejës kemi besimat, mund edhe të mos ketë bio fare. Po në shqyër që mjellin vetë kemi majtë so bashkë që hamë në i bio.
Jemi të sigur ne për qëfar ushehemi? Iqëfarë, sigur, qarë, sigur. Del piperka e madhe atje, ato domate dhe ato gjërat me hormone, ne si preferojmë. Ka koma, vëzdojnë që ka materiale bio, ka. Ka, qështë është kjo e lërën, po ka koma, në serët. Shumë pak. Këto ja djitha të serave, ja djitha të stimuluara, të gjitha shumë pak. Pjesërisht, është sigur, pjesërisht. Jo, 100%, 100% jo. Po, pa tjetë, po. Ja të kim mora këto që do i mbjell vetë. Ja të kim mora, fidanet. Po, që ti është i sigur për atë që dojë? Po, të jemi sigur, pa tjetër. Plotë. Plotë ka? Po, me bollak. Hormone me këto ilaçet? Po, që ka, të gjitha këto vinë me hormone, a që s'ka në më në Shqipëri bio, ma. Nuk punojnë me fshatarë, po përdore e biciti, që qëtë bio. Nitrati, tja këto janë, nuk janë bio këto bendezorë. Se për para neve, kur isha unë kontime, nuk ishim në asin gjë, e bëri me ple, ple organik. A i shta më bio. Kore, shta tani? Na shi s'ka më bio. U dojtë veshë edhe fshatën, dojtë i milën, do marën herbicite, do marën gjera pesticide. Këto i futën në gjak bimës, se shdo gjeshtë e gjallë, dhe bima është e gjallë, nuk fletë, po ka gjak edhe jo. Kure fjallë si pas qytetarve, është fakti se asë një produkt nuk rritet më pa hile, pa hormone, apo pa stimulant, dhe kjo është i qartë si drita e djelit. Por problemi është se çfarë mase përdoren për këto hormone. Domatja e skuqur artificialisht dallohet kollaj, pasi ndërsa jashtë është e kuqe flak, brenda është jeshile dhe ka disa fije, shalqin po ashtu, e të tjera fruta perime po ashtu. Tregtarë të ndryshëm shprehen se fermerët shqiptar i kanë mësuar të gjitha hilet e zanatit, prodhimet e vendit po eksportohen jashtë, e në tregun vendas kanë mbetur vetëm cilësia me e dobët.